bërë protesta edhe me 200 veta për ditë. Domethënë derisa arriti të ulte në tryez në atë kohë nanën. Rama ka zgjedhur një praktik tjetër, ka që nga 2019-a që nuk nxjerr asnjë dhe opozita është në një handicap sepse bën debat brenda vllojit dhe nuk bën debat me qeverinë. Në fakt duhet të ketë alternativë përballë, por Rama e ka zgjedhur këtë gjë që nuk do që askush sepse e para nuk ka frikë herë se do thonë gjëra të kretera nga ato që thot ai, ëh? Sepse vetëm Rama ditë gënjej në mënyrë unison. Tjerët nuk është se mund ta imitojnë kështu në këtë pikë. Por ne e morëm më 2019-ën. Edhe Sotiali Mehmeti dhe tjerët edhe Gensburimi, atë do ta di që ata njerëzit atje që i thonin Bashës digi mandatet, ëh, dhe bërtisin edhe këto borri digi, janë po ato që i thon sot tratar. Kështu që mendimet politike nuk merren kështu me rrym emocionale. Ai ka vënë si lider që i ka thënë ata. Jo për të njëjtën arsye. Po jo mos e duar Turkitën ata, e duar Turkitën deputetët atje që sot. Po jo. Sot i kanë nitur. Tratar për të arsye, do të bash. Po ka përgjigje si kombëtar që nuk i tha asgjë që i votoi. Grupi parlamentar? Nuk kanë përgjigje ata që e duar Turkisin ngrinë dorën gjithë. Ja, ti thënë, unë isha ditë nga parlamenti. Po dhe një mos thoni që i tha tratar për politikë. Si sot bashkëranca që do të ketë Ramën në bashkë bim debat. Ose sa që nuk ka gatur mos bie, po populli bashkë. Po pije në Iran gatura? Po pije në Turqi gatura? Po pije në Siç janë këto? Jemi ja pasemi gatar. Po sot i gatur sot që po bie, po populli bashkë. Në Iran apo bie regjimi Komeinit 29 vjet, po bie? Po më kanë ditën vrojë këtu. Po dakor, po thua nuk e tha, e kishit atë. Shënimi aty nuk ka gatur mos të bjerë ku bëj populli bashkë. Këto këtë me njërë sot, një Iran, populli bashkë, dhe aty e ke akoma. Patë mirësisht, unë jam dëshmitari i 90-ës dhe di që u bëj bashkë dhe rëzut. Bugosi 20.000 veta, 20.000 veta, bugosi Erdogan të qimë. Që gjithë njëherë, mos jepni idera të gabura. Nuk ndodhë gjithmonë kështu. Do të dojë në të gjithmonë kështu, patjesisht, ke regjime që janë shumë të forta. A u rëzu diktatura në 90-ën më, se u bë populli bashkë? Jo, thotë, nuk ka diktatura më zbirë. A, thotë për Shqipërinë. Nuk ka diktatura që më zbirë. Jo, e këtë gjuka për e darë. U tituat juve, ke ekrani që shohë, u tituat, atë një mbaqi, dy pika, nuk ka diktatura më së të bjerë, ku populli bëhet bashkë. Dhe unë themi, jo, fakt të rëgoj që fakt që jo, Irani sot është ende në këmë, në donëse populli iranian është shuar shpesher në këmë. Rusia pa ashtu është gatur, në donëse në dhani... Ti më ndoj që nuk bje, unë më ndoj që bje. Ti më ndoj që nuk bje, unë më ndoj që bje, po të bëhet bashkë. Ore, sot, unë nuk jam të gjërë, unë sot faktet, Irani u bën... Po së marë Irani më se, shiko, nuk ka asohen këto, dhe më të në raportin e kësaj. Nuk ka më ka në dispozicion, nuk ka më ka. Jo lutam. Faleminderit zoti Burimi. Faleminderit zoti Baçi. Një fjalë fundit, por shumë shkurt sepse. Po, atëherë si kthej dot përgjigjet? Doja të dëshiroj të kthehesha me përgjigje për sa i përket programit, se ishte shumë i shqetësuar. Po, ju pyetin fakt. Regjia, ju lutem vetëm 2 minuta kërkoj. Okej. Për sa i përket programit, rreth parë kujtojmë një herë që këtu në Shqipëri programi është i rëndësishëm, por nuk është i domosdoshëm, pse kemi pa kryeministrin 2 zgjedhje të kaluara, 0 ka thënë. Asgjë. Jo, ka pas një dajër në dorë. Timoni, dajra, tepsia, Tallavaja. Por po gjithsesi e keni gati që në patjetër. Pra, është hapi i dytë juaj, pas sigurimit të qeverisë teknike ju keni gati. Pra, Partisë Demokratike, mund ta them këtë me kompetencë po se janë drejtuesi i departamentit shëndetësisë dhe ne kemi gati shëndetësisë, por i cili po mblidhet dhe do jepet momentin e dur, momentin kur ne vet kemi strategjinë se si futemi në fushatë me radhë, por ne jemi këtu 7 muaj përpara. Duke diskutuar tema të lloj tjetër, pra si ne hym fushat, në çfarë formati dhe në çfarë forme, dhe se çdo gjë në kohën e vet, pra djegja e etapave, unë s'kam qenë kur pro djegjes etapave. Gjërat kanë kohën e vet dhe detyrën e vet dhe ne kemi detyrën tonë për të respektuar atë lloj kohe dhe mos i dal, mos djeg etapat. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne në studio. A ka mundsi një fjalë fundit fare? Po vërtet nuk kam kohë. Okej, një të fundit fare. Po, zoti Ali Mehmeti duhet të zbën të kërkoni llogarinë se si do shkoj Rama në fund të muajit të shoh diasporën në Amerikë me çfarë se ju bëni manifestime para tuaja, ai bën manifestime me paratë e shqiptarëve, taksfaguzve në Francë, ishte një skandal shtetror. Shumë drejt. Që kryeminist shkoi me mitinge me paratë juaja, kundërshtoheni. Faleminderit. Zoti Burimi, faleminderit zoti Baçi, faleminderit zoti Ali Mehmeti. Faleminderit dhe ju që na ndoqët. Takohemi sërish nesër në mesditë.